Përshëndetje, sot do të flisje për një nga komplikacionet më të shpeshta të diabetit në sy, si të shë retinopatia diabetike. Retinopatia diabetike është një nga sëmundjet që ne hasim më shpesht në praktikën e përditshme dhe mund të cilësohet si një nga sëmundjet me rrezikshmërinë më të madhe për humbjen e shikimit. Retinopatia diabetike mund të shfaqet tek një pjesë e konsiderueshme e pacientëve me diabet përgjatë dhe kursit të sëmundjes së tyre. Ajo varet nga kozgjatja e diabetit, si dhe nga parametrat në gjak që janë glicemia dhe niveli i hemoglobinës së glukozuar. Rritja e sheqerit në gjak vepron direkt në vazat e retinës, duke i dëmtuar ato dhe duke shfaqur më pas dëmtimet e ndryshme të stadeve të ndryshme të retinopatisë diabetike. Në fillim, një pacient që i kanë filluar dëmtimet mund të mos ketë asnjë lloj shqetësimi. Më pas, me kalimin e viteve dhe me theksimin e këtyre dëmtimeve në sy, mund të shfaqen shqetësimet si ulja e shikimit, turbullimi i pamjes ose shfaqja e atyre që perceptohen si miza në fushën e shikimit nga vetë pacienti. Çdo pacient i cili vuan nga diabeti duhet të kryejë të paktën një herë në vit ekzaminime tek mjeku okulist, pavarësisht nëse janë shfaqur apo jo shqetësimet. Trajtimi dhe ndjekja e mëtejshme varet në varësi të stadit të sëmundjes. Në stadet fillestare të sëmundjes, pacienti mbahet në ndjekje të vazhdueshme me vizita çdo 4 ose 6 muaj. Në stadet më të avancuara, ku ka filluar dhe dëmtimi i shikimit, bëhet trajtimi nëpërmjet injeksioneve intravitreale, që janë medikamente specifike të cilat injektohen në sy dhe veprojnë në nivel të vazave të dëmtuara nga diabeti. Ndërkohë që në stadet më të avancuara të sëmundjes është më pas nevoja për të kryer ndërhyrje më invazive, siç është vitrektomia. Retinopatia diabetike është një sëmundje potencialisht e rrezikshme për shikimin dhe në stadet e saj shumë të avancuara prognoza nuk është gjithmonë e mirë. Prandaj është shumë e rëndësishme që këta pacientë të kryejnë vizita të rregullta tek okulisti në mënyrë që të bëhet diagnostikimi dhe të fillohet trajtimi sa më shpejt që të jetë e mundur. Faleminderit.